شفت ياما ناس منى هتعيش العمر جنبك، وبرضو ما يكفيش أحلى دنيا عندي، ما تساويش إلا معاك يا رسول الله. وحشنا يا رسول الله، يا سيدنا شوقنا زاد والله، مهما طول الغياب محمد مشتاق إليك والله، محمد قلبي عليك صلى. طال سؤالي قل لي ازاي عيوننا حد مش شايفة لو حقيقي هو غالي عليك، ارضيه في الجنة تبقى معاه. وحشنا يا رسول الله، يا سيدنا sen kalbe doğan güneşsin, bize doğruyu öğretensin. Sen rehbersin ey yar, sana selam Muhammed. Esselamu aleyke ya, ya Resulallah. Esselamu aleyke ya Habibi, ya Nebi Allah, ya Resulallah. Kur'an'ı de sünneti, yeni piyestati ümmeti, ve porosinda Muhammed'i, hürmeten bana cenneti, selam pırtı Muhammed. السلام عليك يا يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله، السلام عليك يا يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، يقول الله عز وجل في محكم كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. الله عز وجل مكتب لازم مكتب بورا
me u takuën për mua është një privilegj e jashtë zakonshme, një privilegj shumë e madhe. Ka thonë Resulullahi sallallahu alaihi wasallam në hadithin e vetë, Men lem jeshkurin nas, lem jeshkurin lah. Një njeri që nuk është i gatshëm të jetë mirë i njohës ndaj Allahi të madhnushëm gjellet e ala, aja asë nuk ka kohë, asë nuk ka dije, asë nuk ka fuqi të jetë mirë i njohës edhe ndaj njerëzve, edhe ndaj Zotit. Jam mirë i njohës prej organizatorit të këti tubimi, të këti iftari, të këti vendit të madhë, të këti mujit të madhë, të këta burra të mëdhaj. E lusë Zotin e madhushëm në gjellet e ala që t'i shpërblem me të mirat e dynjas e të mirat e ahiretit. Nuk do të harroj një për shembë njohje mas pari të Haxhi Kemali. Tonë njerëzit lakmojnë në vende e në pozita të ndryshme të nalta e sa më të nalta. E shpesher ndërën edhe në bon vakia e që nuk është meritor për ata venda. Por është interesant ko ego, ka ego, ka lakmi, edhe ja merë mendje, thot, unë të jam aty në atë vend të naltë. Po të një vendet e mëdhaja dhe vendet e nalta, edhe ato janë me kategori të ndryshme. Dësa besë të një dhe me përgjërsi të ndryshme. Ky vend, edhe kjo pozit, që do të tonë, ta lakmojmë apo ta lypëm sepse kjo pozitë është nërë pozitat më të nalta. Cila është e pozitë më nalta o vlazër. Ka thonë Muhammed Mustafaja sallallahu aleyhi wasallam. Ka thonë kështu. E neve ka filu ljetimi hake dha fil gjenne, dygishta i ka qu, jo vetëm me fjal, ka mujtë sukur tonë atjere vetëm me fjal, po edhe i ka qu dygishta ka thonë, une edhe kujdestari i jetimave në gjennet jemi që kështu. Tonë ata që kujdesën për jetima, e ndihmojnë format të ndryshme jetimat, javrujnë pasunien jetimave, javmjellin fen jetimave, kujdesen për shëndetin e tërve, tonë do t'jenë zbashku me Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wasallam në gjennet. A ka mo vend, a ka mo pozit më të nalt. Jo, Allah i nasip në boftë të tëme. Këtë të bim sonte, dihet kush është organizatori. Organizatori i Allahit të madhnushëm gjellet e ala. Që e ka organizuar këtë të bim të tonin zbashku, kjo është e iftari. A jetin e Kur'anit që e lexuam në fillim, Zoti i madhnushëm gjellet e ala po fletë me njerëz, jo me giliptera, me njerëz të pjekun, me njerëz të zgjedhun, me njerëz të meqëm, me njerëz të një qështë, vlera me analë të një jetina, qështë e imani.
الله مظنوش مجلة تالا مكت آمن بنثير يوم حسان الضيسان يوم شبتارة يوم التورك عرب ببضط يا أيها الذين آمنوا نشمس او يو إيموليد شكاك يا إيموليد او يو تكيني بيس نيري أسمى كابيتال أسمى بوزيد غراد ماتنالد غراد ماتنالد أبو نير ماتنالد apo kapital më të madh nuk ka se që ka besën të Allahi madhnushëm gjelletala besa besë edhe të njerëzit që njeri që i besoj njerëzit më të shumë të aje ka vlerën grader më të nalt mos ju bo kjo thirje kune ju bo kjo thirje që atyri një njerëzit që janë të pjekën që kuptojnë e po thot Allahi madhnushëm gjelletala kutive alejkumus siyam كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون كثون كتب بمعنى فرض يؤشت بو أبليغيم فاز جنيبي رمضان سيقول سا يوكم بس بو أبليغيم edhe pejgamberve, edhe popujve, të atyre pejgamberve, të atyre metëve, edhe pa juve. Që të pse tha? E tha, me në dhonë fuqi edhe gajret, me në ishtuar edhe besimin se, me të vërtet, kokmi në shka, në fejen edhe në besimin e ton pejgamberve. Ramazani është një ibadet që Allah i madhnushëm gjellet e ala pelyp prej besimtarve këtë një ka dhe iftarin në asë një popull në bot nuk ka një agjerim kështu si kur i joni një miliard e gjys apo dhe ma shumë musliman pa i kontrolu hish kur kosh pa i lypë përgjësi kur kosh pa i dhonë shpërblime kur kosh me kohë i thojnë i shqymit imsak, do më thonë imsak në gjuhën arabe, bol, nalu për kohë, për hirtë Allah e tash nalu edhe me respekt madhë me të gëvatë madhe, po dhe me vullnet edhe me qeftë madhe shumë, të nditën, në këtë ditë gëtë, në këtë ditë zhekë, besimtari është i knaqën shumë, është i knaqën shumë po, të një dhe këtu është në i pozitë prej pozitave, që kërë që ka thonën, Resulullahi sallallahu ta'ala aleyhi wasallam, ka thonë, akrabu ma yakunu l'abdu ila Allah fa huwa sajid pozita ma konshme pozita ma nalt për robin për njeri onosht atëhere kur ta ken balin në sejde kjo njësht edhe dyta Hazreti Musaja alayhi salatu wa salam i vetmi pejgamber është që Zoti i madhnushëm gjelletala me to ka bisedu pa nërmjetësus grade në altë shumë Allah i ka dashtë ashtu e një ditë prej ditëve e kishë vetë Allah i në madhnushëm gjelletala ja Rabbi a ke kriju do një kryes, apo do një njeri, a ke nëruën, do një njeri, ma tepër, se mu që më kënë nëru. Ju kësh përgjesh kështu, tha mas një kohë o mus, do të kryoj një ëmet, një popull, do të javqoj një pejgamber, do të javboj farz, muin agjerimin në Ramazanit e ata kërën ullë atë të e pritën iftarin të e pritë iftarin dhe të kënaqën
Thot o mus, me ty kom bisedu, po këm pasën per deshëm. Me metin e Muhammedit, sallallahu aleyhi ve sellem, në kohën e iftarit jam, ma nga pëse me ty. Gradë në altë kjo shumë. I ka thënë Allah i madhnushëm gjellë të ala, Muhammedit sallallahu ta'ala aleyhi ve sellem, Ja ejuhen nebiju, hasbuk Allah, wa menit tebaake minel mu'minin. I ka thënë, o Muhammed, mjafton që Zotë është me ty, unë jam me ty, o Muhammed. Po nuk e le kash, tash këtu është një mësimi madha, po një dhëratë në altë shumë. Një gradë në alë shumë. Kër i tha Muhammedit, o Muhammed, mjafton për ty, shka dojnë letë flasin këta, letë kritikoj këta, mështë besoj këta, i dhujtarë të këfartë, e më shrekë. Ti mështë më zhët, mjafton që e ki Allahin me vetin, wa menit të beake minel mu'minin, edhe që janë myshde në Muhammed, aty në njerëzve që të pasojnë ty, që e besojnë ty, që e njekin rrugën tënde, do të kënë batica as batica. Do të kënë lufta e ngrindje e kacafytje, do të kënë sëndet pakonshme, Po më ju mëshde, që javë këtë fjallë dhe gajretit, iman live, besimtarve, që Allah është me juve, e mosu më zitit, se për këto shka vuni, edhe shka vëbojnë të tjertë të pa drejtë, vëllahi edhe bilahi, ka me i pagun, Allah i mandushim, gjellet ala, Allah në pagun të tërve. Resulullahi sallallahu ta'ala aleyhi ve sellem tha, Men sabe Ramadane imanen në vahti sabën gufire lehu ma të kadde me min dhenbi. Qaj që e gjirën Ramazanin, po ka bindje dhe ka besë shumë, në shpërblim. Ka thonë Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, a jeri e din vetë vetën, po leta din edhe i këto se, Allah e ka falë, Allah e në falë të tonëve. Ramazani shumë të mirët në kaprun, në kaprun edhe në atën e kadrit që është nga të shumë. Me pun pak, fitim shumë, kjo vetëm njëherë ka ndodhë për ymetin e Muhammedit të vlazën e motra. Vetëm për neve, vetëm njëherë. Njërgat, i natës kadrit, kur të margat, që e ka njënu natën e kadrit, edhe bon i badet natën e kadrit, ditën edhe natën, ka thonë Resulullahi sallallahu ta'ala aleyhi ve sellem, Ai që e një Ramazan është i falë, ju kanë falë gjënat, a këtu Zotje për dhëtë në këtë ajetë Kur'anit, wa ma edrake ma lejletul qadri khajrum min alfi shahr. Nata kadrit është ma evlefshme, se s'po thotë evletshme po, ma evletshme, ma e ma dhe ma dobeshme, ma frydhëdhënse, se sa nimi mujë. Allah i kabul e i boft. Ka thonë Aisha radiallahu ta'ala anha, o Muhammed, nëse e takoj këtë moment natës kadrit, shka të thonë? I ka thonë Aisha, i ka thonë,
قولي اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. Même si je te chip. Oh Zot, tu falles, chum. Oh Zot, tu donnes la tu falles. Oh Zot, falle-moi, falle-moi. Allah n'a pas de temps. Atho, je trouve une pute avec toi. C'est que tu es obligé, tu n'as qu'à boire Allah et Madou, chum, dans Ramazan et Sherif. C'est à ta chose besoin. Et si un musulman. Ata talër me neve, bletho gjyshu sa naiva, sa të mra pa metën sen. Po na bojmë një pytje këtu, Allahi atho dashti, me na neruën këtu, me këtë formë të ibadetit, ashtë njerë na neroj, a na ndeshkoj, që kjo është, do këtu tregun për para, edhe hadithet dhe ajetet e Koranit. E po pse kështu? Pse Allah i madhushëm gjeletala e di mas miri. Vëgjahidu fillahi haqqa gjirade, hu veç të bakum, vëma gjaal alejkum fiddini, millet e bikum, vëma gjaal alejkum fiddini min haregjin, millet e bikum Ibrahime, هو سماكم المسلمين الله بطير بثات بني لوفت بني انجازم بني پرپیکه بني لوذيه پرکا پر الله چش دون الله چش رازياي چتا پون بني Hu veç të bakum, se Allah i pëtët ju kom zgedh, Allah i në ka zgedh këtë met. Vë ma gjale alejkum fit dini min haregjin. On këtë dinu në juve, kur gjo nuk jam kom bon të rond. Nuk është i rond kë, po është i let. Peshtroj edhe një pytje. A ka bova ki dojkushe, se kanë gjinuën, ja qërru, ja shordhu, ja smu, ja sakatu me dishka, ja bo fukara, ja bo i panershëm, ja bo shka. Laju kelli fudlahu nefse një lavus aha. Një ibadet që ka para pa Allah i madhushëm gjelletala, hiq pa filozofu, Aja është vetëm e vetëm në dobjen tonë. Edhe një. Një pytje për avboj. Për cilë në qëtë pytje. Një njeri që ka konstruktu do një mjetë prej mjetëve një njeri. Qëfar do loj maqinë le tjena ja? Qëfar do apara plan le tjena? Qaj që ka konstruktuën një mjetë, një vegël, kush ka të drejt me shkruën katalogin e ati mjeti? Pytje po ju boj. A hoxha? Jo, jesë mërvesh. Pa profesorja, jo s'mërvesh. Dhe përdojnë, përmija regullon jetën njerët. Kushe ka shkru katalogu? Vetëm qaj që ka kriju. Vetëm Allah i manushëm gjelletala, kur kushe të kushe. E ta është neve në kathiren, se katalogu shka vjen, shka dhine, shka vlen. Të vlen, për mirëmbajtjen e ti, për përdërojimin e ti, edhe për qëndryshme një rinë e ti të atimjeti. E për këtë arsy, Allah i manushën gjelletara në këto ibadete që në ka obligu edhe në i ka bo në farz, vetëm ka për qëllim që me në graduën më naltë që kur njëherë
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. صدقوا دش ميت لتين دش في لتين دش ترول دش لين كافن مبا بزلاك ميندرو ساندته جنت ليا جنت ليا چاچو هن جنت كون هركت درد نوكه كا كون هركت لوج نوكه بان me i thonë Zotit të manushëm gjelletale, jam ljodha po e mërzit që to Zot, në rama vendin, laje bëgune në hahi vëla, kur kur, do më thonë, do t'jemi të knashen për jetë dhe për gjithmonë. E me këto do të thotë, krejtë këto vinë, pra arsysh se Zotit të manushëm gjelletale, me këtë program, që ne ka pruën jetë neve, kjo është e Kurani Kerimi, Kurani Kerimi, që ka zbritën këtë natë, natën e kadrit, për ato dhe është bua madhë shumë, këtë natë. E Kurani Kerimi shka është? Program i jetës. Program i jetës në dynjatë, program i rrugës, apo i sigurimit të gjennetit. Allah i nasip në bufë. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أو إيمان لي كيني ساندش كازغيدي أمير هذا يا أمير كيني بور نيو مسليوني مزغير تيتر ياشتا مو أنجازو ملوت الله مدوش جل تعالى شمتهم غتهم deken me bo si musliman. Jemi të thirën që mos me bo deken ndryshe jashta si musliman. Allah i nasip me bo këtëmë. Kemi shumë nevojat mëdhaja avlazër. Kemi nevojat mëdhaja. Sot bota jo e meshme, bota jo e dishme. Është gjithmonë në konflikt, gjithmonë në mos pajtim, gjithmonë që është me mashtru dhe me të rëdhu, gjithmonë në lufta. Se programet shka i ka, programet njeri shka i ka, ligjet apo kushtetutat, vetë njeri është i mangët, njeri është i mangët, i paditun, po edhe programin e ka të mangët, asu në pajton e vetë vetën, asu në pajton familjen, asë në pojtën katunin, asë në pojtën shtetin. Se programi si bon. Se programi si bon. Së mund me bo program a i njeri që është maj vogër se Allah i më mundë shumë zemë. E për këtë arsi, ku ka shku sot njeri, pytje për boj, ku jam djetarë të mdhaj, ku janë pushtetarë të mëlaj, këtë malë, këtë kapital, s'po flasën e po me statistikat e tërve, me vetë shka i kanë lemru, 70% të bugjetit, të pares, pushtetet e japin narmat edhe narmatim. Në bomba dhe në helme, 30% kapitalit me ishqy njerin, me veshmat edhe me shenu. A thua është menqëri që kjo? A dhe që sajnë i thoi menqëria? Ja.
E po ku është ilaçi kësaj? E në Kur'an e gjojmë. La tasrimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu wa dhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum فأصبحتم إخوانا فكنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم إخوانا الله مضنوشم كثار لا أتسموا بحبل الله قرآن كريم يكاشم أما قل يبريتن لكامن Habel, habel që do të thotë litar, ka thonë kapno për litarin e Allahit, kapno për kushtetutën e Allahit. Qka një litar? Shkojmë e vesëm. Kush e pështoj Jusufin alayhi salatu wa salam prej bunarit litari Jusufi moti është para 3-4.000 vjetëve sot një ani i mu fundos në deti edhe po fundosët po vjen anija tjetër me të zgatë një litar, një një metra, dy metra, sa më lerë ka që jo? A me miliona, jo, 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 s'ka më lerë, një njeri me pas kretë botëm që të teje, pa të dërzonë, vetëm që të litar që e afrove me nëzirë, musë më ngulfat në ditë. E litari e Allahit më nushëm gjëllë tala, është aj që, kur të bashkohen njerëzit, kur të lidhen, se i lidhë sadet që nuk zgjidhen. Kur i lidhë Allah i njerëzit në bezveti, ata kanë një amën të njëmë, inë në malmu minu në ikhve, ata janë vlazë. Nuk janë vlaznu atas, nuk janë shëshnu për qashtje të biznisit, ja për qashtje të kongët, ja për qashtje të miqasis, ja për qashtje të komorit, Po ja, ja, ata janë dashlaku, janë bashku, janë lidhë me anën e Kur'anit, ata tek të rindeke janë vetëm e vetëm vlazën. Për më konë halama e kjartë, do t'i jenë dita, do t'i jenë, me siguri, sa Allah i po thotë kështu. El e khillau, jo me idhin ba'duhum bi ba'din aduvun, illa l-muttekin. O, ka me ardhë ajo ditë, që kanë me dalë kreta sandet në shesh. Shumë jarana kanë me pa ditë shojshoqin, kanë mu jëdhnun shojshoqin, edhe kanë me i thonë, ti koke konë admiki jami. Me preashtim ti më lidhe, te këta s'ka me ndohë. Po te i më lidhë të një tatë, a që jë ndashtë për hirë të Allahit, ndohë dhe një tjetër. Mundët dë një njerit, mos me ju mushë të rezia në onë të sevapeve, mundët kjo. As nëna, as baba, as vlavi, as kërkushi. Nuk ja zgatë dorën që kërë lavi që është dashë për isa Zotit, i thotë me lekit, meri për me, mushra këtë lavit. Grabë dhe madhë është, kapitali madhë është, vetëm o vetëm, me u dashë për hirtë Allahit. Allah i në shtovë dëshënijen në mëzveti. Allah i në hektë. Jo kuptimet e njëra, u rejtjet e dhanë amisit. Allah i badetër që i kemi kabul në i boft. Sikur që në ka të buën në këtë iftar, Allah i të tërme në gjennet në bashkoft. Allah i vlazët e motrat, nërët e babat tana i falë.
edhe ku janë lufta Allahi I hjek edhe u qëtë sofshin bota e barë e njërzimit dhe akhiru da e manë amin alhamdulillahi rabbil alamin ku ta kofshum edhe në Ramazan e tjera ma bëri halal assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم سلم نبيا ورسولا Allah, you're the source of life and you're the source of truth. To obey you, I strive and my aim is pleasing you. Allah, you are the only one, your promise is always true. You don't need anyone, but we're all in need of you. And I sincerely pray to be among the ones you love. And until my final day, I say in all my prayers, Raditu. بالله ربا وبالإسلام دينا رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم سلم نبيا ورسولا